Rusia vazhdojnë të ketë një rol të rëndësishëm në zjedjet në Serbi. Mediat ruse vazhdojnë të i bëjnë jehon takimeve të presidentit Vuci, ato kanë shkruar së fundmi dhe për mitingun e partisë së nësë të sështunës dhe fjalimin e presidentit Aleksandar Vuci në Stark Arena në Peograd. Serbia nuk e ka arruar agresionin e NATO-s kundër Republikës Federale të Jugoslavis në vitin 1999 raporton tasë, deklarata e Vuci nga të bimi para zjedorë, thot se po ushtria serbe, ajo është rrethuar nga NATO, nga të gjitha anët, por ajo është e sakt. Ne kemi mardhënje të mira me NATO në dhe do të përpichemi të imbajmë të tila. Por kjo nuk do të thotë se kemi harruar vitin 1999. Gjdo vit ne do të shënojmë përvjetorin e këtyre njëjareve dhe do të kujtojmë njërzve atë që ndodhi në mënyrë që të shikojmë nga jarthmja por jo të turprohemi, por të krenohemi, por të kaluar në ton të gudzim shme edhe të heqim kapelen në kujtim të gjdo heroi, cili vdiq para altarit a dheo të ti. Ne do të ngrejmë monumente në mënyrë që ata të mos harojnë shmimin që kanë paguar për një serbi të lirë ta presidenti Vucic duke ju drejtuar mirat të pranishëm dhe transmiton tas. Ne duam të qëndrojmë ushtarakisht neutral, të mbrojmë në mënyrë të pavarur qëllin ton, të mbrojmë vëndin ton, të mbrojmë jetën e qytetarve të këti vëndi dhe ushtria jonë do të bëhet më efort të kësoj kreu i shtetit. Izvestja kujton atë që tha sekretari për gjithë i NATO, si janë Stoltenberg me 29 torë gjatë vizitës e ti në rajon ku njëftoj planet për një shtim të mundshëm të forcave të alancës në teritorin e Kosovës, Bosnjë e dhe Balkanit për endimor në tërësi. A i e lidha të me nevojen për të përendaluar shpërtimet të reja të dhunës në teritorin e Kosovës. Portali yzgjulad.ruv dhe qonë deklaratën e Vucic se Serbia synon të shikoj nga e ardhmia, por jo të turprohet, por të jetë krenare për të kalip ndaluar në sajtë të gudzimshme dhe të heq kapele në kujtim të gjdo heroja i ka paralajmruar se do të ngrej edhe monumente për të kujtuar qmimin që ata kanë paguar për Serbin. Një tjetër medjas, ruse shkruan se si pas Vucic, Serbia nuk do të harroj vitin 1999 dhe Serbia dëshiron të jetë ushtarakisht neutrale për të mbrojtur vetën dhe i qytetarët e saj. Vucic ma herët ta se Serbia do të përpichet të përmirsoj mardhenjet me naton, por se do të ruaj neutralitetin ushtarak. Me sa duket, deklaratat e presidentit të Vucic në kratë të Stoltenberg dhe deklaratat e këti të fundit për së të përbashkëta ushtarake kanë shqetsuar rusin a i sa mediat i kanë kushtuar rëndësi të veçan deklaratave të vucic se Serbia do të ruaj neutralitetin dhe nuk do tjetë pjesë e NATO-së.